Një ngjarje e rëndë ka tronditur familjen e rapsodit të njohur Hasan Qetaj dhe mbar opinionin në Pej. Sinjali mëson se Arianit Qetaj, 34 vjeçar, është gjetur pa shenja jete paraditën e së enjtes në shtëpinë e familjes, në rrugën Vllazëria Dalemani në Pej. Sipas burimeve të sinjalit, vetëm pak orë më parë, Arianiti kishte qenë së bashku me babain dhe familjarët në një dasëm në Prizren. Ata ishin kthyer në shtëpi rreth orës 4 të mëngjesit, ndërsa secili ishte tërhequr për të pushuar. Rreth orës 9:30 babai dhe vëllai i tij e kanë gjetur Arianitin të përkulur mbi një divan në terrasën e shtëpisë. Ata kanë kërkuar menjëherë ndihmën e emergjencës dhe të policisë, por mjeku kujdestar vetëm ka mundur të konstatojë vdekjen e tij. Në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitet policore, hetuesit, krimteknikët dhe prokurori i shtetit nga Departamenti për Krime të Rënda, i cili ka urdhëruar që trupi i pajet të dërgohet në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Me urdhër të prokurorit, rasti është inicuar si hetim i vdekjes, ndërsa shkaku i saktë i vdekjes pritet të përcaktohet pas ekzaminimeve mjekoligjore. Ngushëllimet më të sinqerta familjes Qetaj, të afërmve dhe miqve të ndjerit. U pret në paqe.